Të gjithë përgjegjësinë dhe të leadershipit atë problematikave të zbatimit, qoftë për mungesë monitorimit, kur në fakt ajo reformë territoriale, qoftë për ndarjen e hartës, apo ajo që ju thatë hardware-in, qoftë për zbatimin e ligjeve, apo rregullimin e këtyre ligjeve që mund të jenë dhe propozime të komisionit, të mos ketë kthim prapa dhe të mos jemi viktime një mungesë efektiviteti apo mungesë të zbatimit ligjshmërisë për të kthyer pas një reforme që në fakt, përveç konstatimit tuaj si e kënaqshme, ne mund themi që duhet lëmë ekspertët flasin më gjerë dhe më tej nëse pjesa financiare atyre bashkive të falimentuara që tha pak më parë dhe bashkëkryetarja është përgjegjësi reformës territoriale. Dhe këtu për mua pyetja do të ishte ku e ndajmë këtë vi? Dhe sa pesh duhet mbaj reforma territoriale në raport me hartën versus përfaqësimit së leadershipit në ekzekutim. Dhe ju e thatë, po më duhet ta konstatoja pak më shumë në këtë aspekt. Ne sigurisht nuk do të diskutojmë sot dhe është pjesë e diskutimeve më tej për numrin e bashkive, po duhet jemi shumë kujdesshëm kur të flasim për numër bashkish apo ajo që thatë Harduer, të kemi shumë qartë që nuk është numri ai që determinon shërbimin e qytetarëve, është të gjithë vlerën që reforma territoriale i ka dhënë jo vetëm bashkive, por njëkohësisht dhe përfaqësimit nëpërmjet të gjithë këshillave bashkiake për një rritje të performancës. Nëse kjo determinohet nga një apo tjetër argument që s'është harta, le të thellojmë vëmendjen tonë tek kjo, po jo të kthehemi te harta. Megjithatë, ne do kemi sot mundësinë edhe të shkojmë më tepër të konstatuar më tepër vlera nga prezenca juaj këtu. Faleminderit. Faleminderit zotëri Nuria. Padyshim ekspertiza juaj është jashtëzakonisht e vlefshme. Kontributet tuaja janë pushtetin vendor nuk kanë më diskutim. Ne jemi pjesë, paktën unë kam qenë në disa raste bashkëpunuese me ju në çështje të pushtetit vendor, ndoshta edhe modestisht unë si eksperte, por ju me autoritetin e plotë si ekspert i pushtetit vendor. Padyshim që kjo ishte edhe arsyeja pse ju thirrëm dhe insistuam në fakt me disa thirrje që tishit i pranishëm. Ju cituat një raport dhe deklaruat që kam qenë kontributor në një raport të USAID-it. Ka qenë një raport i vitit i shtatorit 2015, sa po ishin konstitu bashkit në basë reformës vitit 2015 në djenin time. Di që e kam ledzuar në detaje dhe raport i USAID-it për çështjet e reformës territoriale kishte disa arsyetime për çfarë synonte kjo reforma vitit 2015, çfarë do të sillte. Natyrisht ka pasur edhe problematika, por ajo çfarë unë duhet t'ju pyes është ajo çfarë synonte ky raport i USAID-it, që juve deklaruat që keni qenë pjesë e këtij raporti. Çfarë është arritur sot nga këty? Pra, raporti i USAID-it pretendonte ato çfarë unë thash në hyrje, decentralizim të shtuar, autonomi vendore, shërbim pranë qytetarit, shërbim sa më pranë qytetarit. A është sot çfarë synonte ky raport pra i USAID-it, është sot i suksesshëm në këtë reformë? Një nga pyetjet. Ju përmendët si suksesive faktin që në vitin 2003-2004 kishte një bashkim të komunës Barbullush edhe Bushap. Këto ishin dy komuna me të njëjtën qasje, vazhdim territorit të tyre. Dhe padyshim ju thatë që reforma 2014 kishte si piknisje dhe suksesin e kësaj. Në fakt në rajon ka disa modele, ka bashki vetëm rurale, bashki rurale dhe urbane, dhe bashki totalisht urbane. Në vendin tonë ka vetëm një model, bashki urbane dhe rurale. Pra nuk ka të ndarë, as urbane, as rurale, sot nuk mund të themi as një bashki. A jeni ju
në këtë qasje që vëndet e rajonit e kanë, pra që ne duhet i japim tipologjit ndryshme bashkive vetëm rurale, aty ku na intereson turizmi, apo zhvillimi bujqësisë, apo blektorisë, apo një qasje konkrete e një teritori konkret, apo jeni me këtë qasje si që kemi sot bashki urbane, duke i bashkangjitur disa zona rurale, ku mbas 15 vitesh mund t'i bie rradha që kryetarit shkoj në ish komuna apo në zona rurale që bashkangjit qytetin. Këtu ku jemi, pak të bashkia Tiranë, ka rreth 24 njësi administrative, dhe unë nuk di nga janari dhe në shtator që kryetari bashkisë t'i ketë vizituar të 24 njësi administrative, por kjo është shumë i të gjithave. Çështje tjetër, çfarë mendimi keni ju për referendumet? Për shumë, të kthehem tek ajo çfarë ju thatë që nuk është çështje harte, dhe ne nuk duhet kompleksohemi këtu ku njëra pal pretendon të rregulloj paketën ligjore dhe njëra pal pretendon që t'ju asjelli bashkive sa më pranë qytetarëve. Në fakt do duhen të dyja, por të dyja janë me të njëjtën peshë. Paketa regulatore, ndryshimet ligjore, strategjia që ju thoni, mua nuk më rezulton të ketë qenë suksesshme strategjia vitit 2017, se jo më kot i rikthehemi, se nëse i rikthehemi dhe po bëhet një fushat diskutimi i strategjisë, do të thotë që ka pasur problematika, se me qenë nëse ka pasur, nuk se ka qenë ma fat dhe strategjia ka qenë suksesshme, s'kemi nevoj më t'i rikthehemi, dhe nuk më rezulton edhe fakti tjetër që ju thotë është në rezonans, strategjia duhet pezullohet derisa miratohet këtu një reformë territoriale, por kjo s'është çështja juaj, kjo është thjesht diskutim dhe pyetje në fakt edhe me këtë.